Lasă de motra. Ne pagizem. Ne kemi bani premtim. Ose më mirë me thonën, atë premtimin e mëntohë në kanë banë përindrit dhe nunat. E sidomos ju të ri dhe të reja që sot keni më krizmue. Sot e kërkon kisha prej jush që ta përtrini premtimin e pagizimit. Sepse pagëzimi është një aliancë, një kontratë e përhershme e shpirtit se i cëllit prej nesh me Zotin, me Krijuesin, me Shëlbuesin dhe me shpirtin e ti. Këndej po ju pës, a i vini mbojt më katit, që të jetoni në lirin e të bive të hyut. O, i bie mohet. A i vini mbojt nga shimeve të se keqes që të mos ju mbizotroj më katit. A i bini mojë djallit, autorit dhe shkaktarit të mëkatit. Po, i bje mojë. A besoni në hyun atë në gjithë pushteshëm kryusin e qilës dhe tokës. Po, besoni. A besoni në Jezu Krishtin, një të lindurin, birin e ti, Zotin ton, që leo pre Mariz, vjeqër, vdhish dhe që vërros unë qasë vdhekuri dhe rënë të djathën e atët. Po, besoni. A besoni në shpirtin shenjtë, në kishën shenjtë katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, gjallën e korpit dhe jetën e pasosën. Po, besoj. Kjo është feja jonë, kjo është feja kishës, pra ne është nërë për ne që ta dëshmojmë këtë fej, në Jezu Krishtin, Zotin tonë. Fërë të dashtën, vlezër dhe motra, pasi e kemi dhanë përëmthimin, ose kemi përthrinje beslidhjen tonë të pagëzimit, letë lutemi për këta të rije dhe të reja, që hyu me dashurin e vetë, i cëli i ka bërë bitë e vetë në shpirt në përmjet pagëzimit, tani t'ju jepë shpirtin shenjtë, që të përfërcoj me begatit e dhontive dhe dhuratave të tija, kurse me hyrin krez, me lymjen krezmore, le t'i bëj tani plotësisht të ngjashëm me Krishtin, një të vetmin birin e ti. Hyi që të pushtetshëm, ati Zotit ton Jezu Krishtit, ti që keri lindur këta të rinë me ujë dhe me shpirt qenjt, duke i liruar nga mëkati, ndikoje në ta shpirtin tanë të shenë ngushtues, shpirtin e urtisët e kuptimit, shpirtin e këshillës e të forcës, shpirtin e dijes e të përshpirtris, e mbushim me shpirtin e frikës sa të shajtë në për Krishtin Zotin tonë. Amen.